Doktor, isha dashtë më këthi edhe një herë të mënyrat e ushqyrit, kemi loj raste që të dëgjojmë. Po. Personalisht këm dëgju raste që për shembul me një herë pas prishës e iftar, agjerimit po. Në iftar, me një herë masuit e pe një cigare, para ushqimit. E dim që është po, dëmshme, po sa është dëmshme. Këto është, apo e pin, këto është një regull, që dy javë tri para muajit Ramazanit, duhan gjit, ata është mirë me lanë krejt duhanin, se mbi 4.000 përbërës damë shumë i ka ma shumë se 100 janë kancerogen. Mirë po nëse s'mujnë me lanë, dy javë ma herët duhet me rallu duhanin, edhe të paktën me shmang në mëngjes mramje, që mos me pas probleme. Mos me arë në atë kategorinë me thonë, jo ma gjërushëm, mos me prish qefin. Jo, ti për kundrazin, se ja gjërushëm, ti duhet t'je shumë i qetë. Edhe kush mos me mujtë me të ngacmu, as me të nëzitën atë vrullin temperamentin. E, këtu tash në këto rase, gabimet janë gjithfare. Gabim është nëse një gotë ujë dhe me njerë cigare. Banë sabër. Kryj që ato tja, je pja trurit ushqimin, kthe nivelin e glikemin, regulo, stabilizo glikemin, pje një sup, pje një, e dyja dhe cigare nëse s'mundësh më ndalë, pi. Mirë po, bani që të hapa para prakisht, cilët kanë me të ndihmu me funksionu organizmi normal. Këto janë ato cilët duhet pas kujdes. Mirë është me lanë krejtë, duani mbi 4.000 për bërës damë shumë i ka.